po i kryen procedurat para fillimit të seancës. Të gjithë deputetët e moqëm dhe ata që janë zgjedhë për herë të parë, po nënshkruhen për pjesëmarrje në seancën konstituive. Ndryshe nga hera kaluar, sot vetëvendosje zuri vendin qendror të sallës. LDK e PDK kaloi tek ulset e opozitës. Në PDK mungonin shumica ministrave në detyrë, të cilët në këtë legislatur janë vetëm deputet. Seanca filloi në kryesimin e deputetit më të vjetër, Jahja Koka, i cili është nga ana vetëvendosjes. Me 10 minuta vonis e me 111 deputet në sal, seanca filloi. Si në çdo seancë konstituive, fillimisht u formua Komisioni Parlamentar për verifikimin e mandateve. Pas formimit të komisionit, deputetët shkuan në pauzë dhe pas 15 minutave u kthyen në sallë. Komisioni ka konstatuar se në seancën e sotme janë të pranishëm 111 deputet dhe mungojnë Uran Ismaili, Abelard Tahiri, Palekaj, Ramush Haradinaj, Fatmir Limaj, Enver Hoxhaj, Begjet Pacolli, Endrit Shala, Kujtim Gashi, të cilët në seancën e radhës duhet të japin betimin. Andaj, seanca konstituive mund t'i vazhdoj punimet si pas agendës së paraparë dhe regulave të procedurës. Në emër të komisionit ju falenderoj. Pas këti raportimi, të gjithë deputetët e pranishëm u betuan. E gjatë betimit, Ganimet e Musliu i befasoi vetëvendosjen. Ajo u vendosi flamurin kuqeze. Pas betimit, seanca konstituive vazhdoi me pikën e tretë, ku deputetët zgjedhin kryetarin dhe nënkryetarin e kuvendit. Propozimi u bë nga vetëvendosja si partia me grupin më të madh parlamentar. Kryetar të kuvendit të Republikës është deputeti Glau Konjufca. I propozuari ishte Glau Konjufca, i cili i mori